Ky prekliqë është prekliqë për agjensin dhe menagjimin e komplekse memoriale të Kosovës dhe ma pak është për shpallin e memorialeve të Kosovës, ma pak është për procedurat për shpallin atyre memorialeve, pra bojmë fjalë për menagjimin duke e lonë anësh proces në shpallis. U tha këtu që deri më tani ka pas ndërtim në mënyrë kaotike. Nëse ka pas ndërtim në mënyrë kaotike, na do të ligjë që regullon procesin e shpalljes, pra procesin e krijimit të memorialeve të cilat janë me vlerë natyrisht. E jo të merremi drejt për drejt me menaxhimin e tyre dhe me procesin e projektimit, ndërtimit, administrimit e kështu me radhë. Pra shumë e vlefshme është procedura se si shpallën ato, cilat janë kriteret për shpallje, kush bashkëpunën në atë shpallje, e jo të thuhet vetëm që AMK-M-ja, nëse që agjensioni për menaxhimin e komplekse memoriale në Kosovë, është përgjese për komplekset memoriale të shpallura me vendim të qeverisë. Pra kaq, procesi shpalljes është kaq. Shumë e vlenshme është shpallja se sa menaxhimi. Menaxhimi është dytësor, e ne ligj për komplekset memoriale, respektivisht për mënyrën se si ato shpallën, nuk kemi. Po kemi nevoj me pas agjension, sepse agjensioni ka pasaj nevoj për buxhet 25 milion dhe ka nevoj për me shti njerës të tjerë në pun. Kjo mendoj që është qasje së prapthi në këtë problematikë. Natyrisht, kur bëhet fjalë për projektim dhe çështjet e shpallës duhet të qartësohet qartë dhe bashkëpunimi me asociacion të arkitektëve e kështu me radhë, sepse memorialet kudo në botë ka një vlerë të jashtëzakonshme dhe çështja e dizajnimit të tyre është vlerë, është çështje të jetë me rëndësi në këto memoriale. Pra unë mendoj që ky projekt ligj më shumë mendon për krijimin e një agjensioni dhe për të punësuarit aty, se sa për memorialet. Po ashtu duhet të definohet agjensioni në qeveri, si raportohet, si zgjidhet, mënyrën se si vepron, jo vetëm të jipet në këtë mënyrë kështu si është dhënë deri tash. Pra, kështu si është ky projekt ligj e lën mundësinë që të dyshohet për jo seriozitet. A që kemi nevojë për komplekset memoriale dhe që kemi nevojë që ato të ndërtohen në mënyrë të rregullt, që të ketë një procedurë të qartë për shpallën e tyre dhe ndërtimin e tyre, ajo është shumë e qartë. Prandaj në parim ne do ta votojmë, por jam i bindur që nëse vërejtjet të cilat u dhan nuk do të inkorporohen, ky ligj do të krijojë një agjenci ku do të punësohen sikur shumë agjenci të tjera, të cilat nuk bëjnë gjë tjetër përpos shpërndajnë rroga dhe efekti i tyre është madje edhe shpeshherë i pa rregull, nuk qen drejt rregull, por në fakt e shkatron, e prish rregullin në Kosovë.